Tarifa e pastrimit në Shkodër pritet të ndryshojë dhe për këtë qëllim po mbahen njësor konsultimesh me publikun për të njohur me rritjen e tarifës. Drejtues të bashkisë mbajtë një seancë konsultative me banorët e rajonit numër 2, të cilët e konsideruan rritjen prej 400 lekësh të pranueshme e megjithatë i kërkuan bashkisë të gjejë forma për të fituar nga menaxhimi i mbetjeve, siç bëjnë tashmë vendet e zhvilluara kudo në botë. Dhe na kena shumë mundësi që ta bëjmë këtë jo vetëm tek puna e metërinë, po edhe në aspekte tjera të jetës. Sepse në qëse ne im i qytetarë më të nërgjeshëm, pastrimi është edhe në me pak shmëzime me rralë, edhe gjithse si jeta në komunitet është më e bukur, më e mirë. Sepse ka një tendencë që shteti kërkën me marë takse, dhe taksa pagusit nuk i japin. Nuk kanë dëshirë me dha, është qeshje. Mirë pa, ligjet janë të tjela, sepse kërë është borimi i majtjes në kampë një shtetit. Ku mund bëhet ndarje? Dahet kanaqa, dahet kartoni, dahet ka edhe fuse njërës në punë, edhe gradualisht në fillim nuk ka eksperiencë në shta, por është edhe një bonim edhe punësimit edhe fitimit që mund të ketë bashkia. Mund krijohet edhe një normarje në varësit bashkisë. Drejtori i shërbimeve publike në bashkinë Shkodër, Fatbardh Kuçi, sqaroi qytetarët e pranishëm se rritja tarifës bëhet jo me qëllim për mirësimin e shërbimit të ofruar, por uljen e kostove për depozitimin e mbetjeve në landfill. Nga diskutimi që dëgjohet me shumë vëmendje nga pjesëmarrësit, u trajtuan përveç problemit që ne ngritëm, që ne jemi grumbulluar tu për tarifën e pastrimit për të rritur, për efekt jo të përmirësimit të shërbimit, po për efekt të ndryshimit të kostos të çmimeve që kemi ne si detyrim në landfillin e Bushatit. Pra kjo është një diçka e detyruar, çmimi i depozitimit në landfillin e Bushatit. Aspekti tjetër që do të trajtoja në ato që diskutojmë atë është edhe për përmirësimin e shfrytëzimin e mbetjeve urbane. Ne normalisht jemi në studim për dy probleme kryesore. E para, për me rritë procesin e riciklimit të mbetjeve urbane, për me bërë ndarjen e burim të tyre, por njëkohësisht jemi edhe në tentativa me Ministrinë e Mjedisit për të krijuar një stacion transferimi i cili quhet stacioni mbi bazën e cilës do grumbullohen mbetjet urbane, do selektohen. Pa janë dy format të shfrytëzimit të mbetjeve. Janë më shumë se 10 seanca konsultimesh të cilat do të zhvillohen mbi këtë temë, jo vetëm me qytetarët e rajoneve të Shkodrës, por edhe me ato të njësive administrative.